I dashur, miku im, po them, emrin s'kam guxim ta shkruaj. Mendoj që kështu duhet t'i filloj letrat nga sot e tutje. Nuk jam njeriu im. Të të përgëdhel dora ime nuk arrin më, aq më pak buza, shpirti, mos qenja ime hamense që zgjem vend në këtë botë. Më kam betur vetëm kjo copë e grisur letre dhe një stilo laps që po i mbaron boja. Po të shkruaj kështu, miku im i vjetër, sikur po i shkruaj dikujt të cilin e njoh mjaftueshëm për ta thirrur në festën e ditëlindjes. Apo qoftë edhe ndonjë drejtori a ministri të cilin e kam mik dhe bëj letra një formale. Ma kuptoj ironinë e gjithë kësaj. Nata është e gjatë, ëndrat janë bosh, gjethe të ujshkën, ne po harrohemi. Pa frym, pa jetë, gjysëm shpirti unë e gjysëm shpirti ti. Marëzi, kaos, dëshprim, vetmi, mbytje, por si për dreq vetëm harresjo. Më falë mik që po të shqetsoj për sëri, e di që të thash që s'do e bëj ma, por të lutëm më thuaj, si kalove sot? Më thuaj të lutëm, si të duk përëndimi i djelit dhe a doli hëna turpshëm në qjellet dhe të këti? Për darkë që ke ngrën? Kalove në rrugën që merrnim bashkë kur po shkojoj në shtëpi sot? Qie ka emri im në buzën tënde tani? Unë s'kam forcën as të lështratin për të shkruar këtë letër. Prandaj, më falë të lutem, po të erdhi letra e rudosur si koha që më rëshqit për mes gishtave, e më falë nëse nuk i kam quar deri në fund mendimet, se dhe ato më kanë betur si dashurit e lëna për gjysëm. Ky shtrat, vetëm si kur të kishe i den më të vogël, se sa her jam shtrirë këtu për të fjetur, dhe sanet kam qëndruar zgjuar duke të dashuruar në heshtje. Sikur ta dije që edhe kur flija në ëndrat e mia të puthja dhe të pëshpërisja, ku ke qenë gjatë gjithë kësaj kohe? E ti më thoje, kam qenë i humbur, por tani jam këtu. Ti e vetmja që më ke kërkuar. Ti e vetmja që më ke gjetur. Por kur zgjohesha, ti nuk ishe kurrë aty më. Është e vështirë të shkruaj. Duart më dridhen dhe shpirtin nuk e kam më këtu. E ndjen këtë boshllëk brenda meje përmes ndonjë vargu? E kupton frymën e dashurisë sime në çdo inicial të lakuar të emrit tënd? E dëgjon tek buqet? A më kupton se s'di të shkruaj më? Një ditë mbasi do të jem aq e zonja sa për të shkruar diçka që ka për të tronditur poetët dhe shkrimtarët. Një ditë i dashur shoku im, të premtoj që kam për të shkruar diçka që shkon për te kësaj bote, për te universit dhe hapsires, për te kohës dhe pengesave, ku epiqendra e saj do të jesh ti, dhe të premtoj që asnjë s'ka për ta ditur. Do të shkruaj diçka vetëm për ty, të çmendurit tim, dhe edhe po e lexoje gjithë botas do ta marrin vesh të kur. Do të jetë veç e jotja dhe askush nuk do ta di. Ashtu si që isha edhe unë. Pastaj do të heq dorë dhe s'do të shkruaj më asgjë kurrën e kurrës. Ashtu si që nuk do të më shkruash më as ti. Sytë më janë rënduar dhe letra pëmbaron. S'kam ku të shkruaj. Qëto herë që mendoj, po, jam më në fund po them diçka. Si për dreq më mbaron letra, stilo lapsi, a dëshira për të shkruar dhe ja. Bes, përsëri e lën në gjysmë. Sy që peshë janë të këthyër ka hunë, tek ma dëgjojnë zërin kur pëshpëris këtë copës testamenti, por s'marrin vesh gjë, mos u brengos. Unë kam thënë shumë këtu, më shumë se që mund të pranoj vetja ime paradoksale, dhe vetëm ti do të lexosh për mes këture rreshtave. Vetëm ti do të më kuptosh, vetëm ti do të adish se që po them. Do të marrësh vesh sot e gjithë jetën, se nuk do të pluhurosesh në raftet e zemrës sime si dashuri e harruar. Zemra ime do të punoj edhe të djelave për ty. Shpirti im do të bëhet tempull për portretin tënd. Unë do të mbes mozaik i copëzat e vetë tua. Po tani,
Ke arritur të më kuptosh sa do pak? Kuptomi dashurim dhe mos i thuaj njeriu për këto që të thash. Nuk do të të kuptojnë, më beso. Askush nuk e kupton perin e fshehur që nuk koputet midis nesh. Le të thonë se jam çmendur, s'ka gjë. Le të të quajnë të marrë, s'ka gjë. Le të përmbyset bota, s'ka gjë. Po bëhet vonë tani, shumë vonë për mua. Gjumi ka mbuluar sytë e mi dhe hija jo të më shtrëngon dorën në errësirën e kësaj nate me këtë gjysëm hanë. Më duket se më vjen në ëndër dhe të lutem më falë se po përshpejtoj të ndaloj së shkruari, se dua të vi aty pran teje ku barriera prishet dhe unë të shtrëngoj fort në gjirin tim përsëri. Po e përfundoj këtë testament, i dashur miku im i vjetër, duke cituar vargjet tua. Poetit tim të shtrenjtë që subojës do të bëhet kur poet, djaloshit artist, dashurisë përjetshme. Kur ti shkrove, nëse do ta dija unë i dashuruari, i përbetuar në fjalën unë dhe ti për gjithmonë, se kjo do të ishte mënyra që do të më dashuronit, do t'ju kisha thënë, ju lutem më urreni. Si ja kam thënë njeriu, për këtu u dashurova me ty, dhe tani është vonë për gjithë shka dhe gjithë kënd tjetër. E di që nuk do të vish, por unë jam mësuar të të presë. Po ik tani, se ta njoha siluetën dhe po vrapoj të të kap. Po ik dhe po të lë me vargjet e hakis tërmilit. Ah jetë, qof shue, ah dashuni, qof shmalkue. Mi mësuar të të pres. Po ik tani, se ta njoha siluetën dhe po vrapoj të të kap. Po ik dhe po të lë me vargjet e hakis tërmilit. Ah jetë, qof shue, dashuni, qof shmalkue. Mirëmbeç, miku imi përjetëshëm, lam të mirë nga e dashura jote. Gëzoj ju jetës, mos e braktis. Ti mendon se është e tmerrshme të jem pengi pritjes. Por unë them se e tmerrshme është të mos kem këtë presë.